Ngolem zemra ime. Shofim për shpi me lel, se atje nga jugus të ima gjebi. Nafta, orizi, mjeli, kari, pili, gjitha janë rritja që i pësha në orën. E ke ndjeti zemra? Rritjen? Pa. Që ja rop qa vize kjo, bluit a këto, e, shive këtë zhive. Dë vris ka sytë, a që e fort që e që ja mo, e shepo? Që ja mo, dërë, që e kanë me për dëngë. E di historinë e golemi ti? Ja. Si nuk e di ma? Ose a qine orë. Golemi është pjesë e kavajës. Kavaja, diti për qamajt? Ja. Për qimbë. Dhe nduke qënë se e ka trashigimi nga kavaja me qimbë, me ta fut, këtu lali ka qënë njoni, paraja 200 vjetësh, që bënd të gola. A kupto? E diti që ajo në golat? Pa. Qa, jo mërë, jo, gola me ta zhyt, me të bu gola, me të vjetë, me të mashtru. Edhe këtë tani i bënd të gola shumë njerëzve. Edhe u qunë të golem kë. Ure, po ku karin ka shpia këtu më ka? Ta shpia këtë i s'ka. Nuk është se kam frekuentu këtë zonë, më lele. Hera parë që vikë në ja qipë shë anërën. Që ka këtë plash vari karin kë. Më këthejë nga që punë karin këna punë më. Qa plajë më qia mëtë me bunkera. A shep? Qia mëtë. Qia lalë. Qipësha që zlonin, qko më bunkera të e? Apo e kam ga bjen? Aha, marikaj. Ti që kënë gjumë më bërë. Haj! Bëftë mirë. Kore, këtu gjitha shpijat me qera jepen më bërë. Po gjemë një rëpë me pëtë. E, o biskotinjë. Takojmë një njohënin edhe pysim mos ka një shpi pushimi, po t'i flasis nga Vlora, ma se nga bërë një qmim. Ha? Okay. Ja takojmë një njëri, t'i flas nga Vlora. Nga Vlora, vëlla. Po vetë mos gjesh, mos ma prish s'kene, ari. Ata ku nubi këtu, bush, ku nubi, ata. Je nga Vlora, t'pëjmë pazar. T'japim qmim, t'japim ofert. Ta gjizit më shumë. O vëlla, si a kalove? Mos ka apartamente këtu? O, anë kështë. Po ishte proptari? Për gjisi si person. Sa atë e kumbla? Edo më kumbla po hajqa. Si visa mësë. Ta që? Ta që? Gjënë kumani me e që me. Pse? Ta që? Ja me. Po kumla t'jam për kap slik. Kumla t'jam për mës me dhi. A me dhi ja. Ta me që ta bolaj. A, uj. E ka majt mundi mrejnë, s'ta majt. Haroje sarandën. S'ka më sarandën. Qifësha motërën mund pjotë, co pa karit si jetë. Ska motërën. Sërbes, qifësha grabë. Qifësha motërën. Ska motërën. Po vlajnë i qifësha mund pjotë. Qifësha vlajnë. Ja ly me vazelinë, bëdhën e ja i qise. Apo si jena dhe në tokë tonë këtu në kava. Si jena dhe në kava i këtu e. O vëlla, si je? Hajde je. I zonës jeti? Nuk rri këtu? A di gjëtë, ha ku nupi natën këtu? Ka, po që shumë e kje, kje në... Ka shumë, ha? Ka. Po si bëhet, nuk edhin këto të shtetit shu, disinfektant? Ha, nuk e di në të tret, e kje për tret, nuk e zërët kje. Po ka, do më dhëtë, ha natën? Po, po, kje. Respekte, falimre. Dhe vële. O vële, dëti. Dhe vële. Lora, atër hanë mësishtë ajo? Atër hanë ku nupi vëlla? Ku nupi. Vëlla, atër hanë ku nupi duore. Duore, o vëlla, atër hanë ku nupi duore. Si a galove vëlla? Qa bërë? Je gabim. Pse? Nuk lejohet me kone. Pse vëlla? Ma me këtë këtë këtë.
putu mbrat, tozit ka dhe policia. Këte? Përse, ore? Putu mbrat, këte o atë. Po përse, përse nuk lejohet, ore? Po e shkon kjo një kalim që... A, është kundra kjo? Po, është vetëm supja. Se dalin e herë ata. Falim dhe herë, ore? E tali për këtu i ke... Se o... vend minuta që ishi këtu, jenë të pikafë me në netë. Unë po kërkoj për një apartament. Po, unë kam. Qa... Qa vetë bosh? 4 veta. Unë kam arja 4 ditë. Kute, kute, tu ere shive. Gjohet e kompletu me mo. Ta ha ku nupi natën tu. Ta ha ku nupi natën. Klubi? Ku nupi, ta ha natën. Nuk e dish, ku të jo. Në me futëm gratë po... 2 sekonda, Gjergja, se po parkoj. Po së ne parkoj që gjerë. Kute mbrapshtu, kute mbrapshtu, e të të kërën të jonë. Kuta le? Vene këtu, ja këtu, putë mina, janë 4 dytë e ke, ja, këtë ullët, 4 dytë këtë ullët. Këtu? Dytë. Po pra po natën, natën, atë hanë në nubi. Ne atyrim. Mishkonja, si i thonë. Ne shumë nuk ka këtu. Shumë nuk ka, ne kokë në travë. Po pa të nuk është. Se qa fek skari i kam bol, as vetë nuk e kuptova që më i vitë. Ja madre. Ja ishtë të përkujë. Ata ku nuk pikduare. Ja rëmë se qa fek skari i nga të poj. Kalo, respekt. Apartment për rent. Ui, ui, qifësha motrëm. U abder që e shtypi më i qifësha. Haj për e më. U që jarëm në ngrimu gjakun, më je. Haj pe më pu. Haj pe po të them. Që ja motrën dhe shashtypi më i qipësha motorin pje dhe ti. Ua që ja motrën. E do shumë kalamajt këtë brandaj. U sa i dash ka kalamajt e i qipësha. Qipësha rëpë ato motorat. Janë të rezikë shumë tore. Gjela të mërën këmbua. U të në jërë këtu. Qa karen ka këtë. Asë qësë. Po që a qirë optikin pare, pare kari, bëjmë sarat dhe këtë.